Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, sot si fundjavë, me qenë se dhe koha është mjaft e mirë, bas rreshjeve të shiut, kemi vendosur që të ndaj me ju katet e dyta. Pse janë të rëndësishme katet e dyta mbas vjeljes, a duhet t'i heqim, sa duhet t'i lëm dhe kur duhet t'i heqim katet e dyta. Atëherë, katet e dyta, si që dim mbas vjeljes, dhe më thënë nuk duhen lënë dhe shumë dhe më pas duhet t'i heqim. Arsyeja pse ne i lëm katet e dyta mbas vjeljes, dhe më thënë unë personalisht praktikoj këtë lloj metode, që do të thotë, vjel bletën, pastaj masi kam vjelur bletën, bie katin e dytë, e lë një ditë tek bleta, edhe në fund të ditës ose në darkë heq katin e dytë. Pse bëj këtë gjë? E bëj këtë gjë sepse bletën kur e vjel, kornizat i vjel me centrifugë, edhe centrifuga le bulza, mjalti shumë pak tek kornizat. Edhe kjo gjë mund të shërben si ushqim, mirë po për bletë rricin, do më thënë i heq një barë shumë të madhe në punën e ti. Qa barë i heq bleta, do më thënë për një ditë bletë rricit. Barë që i heq bletë rricit për një ditë është sepse bleta në momentin që ne e vendosim mëngjes dhe heqim darkë, ajo pastron të gjithë kornizën, që do të thotë dhe bulzat e mjaltit dhe çdo gjë, dhe e përgatit kornizën për sezonin e dimrit. Ajo e përgatit për vete, por në këtë aspekt ajo na ndihmon shumë, domethënë na e lehtëson shumë punën, sepse ne nuk duhet pastaj që ti përgatisim kornizat për sezonin e dimrit. Ne i përgatisim, por jo aq sa duhet, domethënë në momentin që i pastron dhe vetë bleta. Më pas, duke qenë se këtë vit temperaturat kanë qenë shumë të larta, siç e dini, dhe temperaturat e larta për bletëricat nuk është diçka e mirë, diçka e pëlqyeshme, sepse temperaturat e larta nënkuptojnë jo ushqim për bletën ose jo një sasi e konsiderueshme mjalti për bletëricit, sepse bleta e ka të vështirë të mbledhin ushqimin në temperaturat e larta. Edhe kur janë temperaturat e larta, bleta fillon dhe e konsumon ushqimin. Prandaj në bleta vilet para muajit gusht, sepse supozohet që në gusht temperaturat arrin pikun e tyre maksimal, edhe bleta fillon e konsumon gjatë temperaturave të larta të mjaltit, edhe ne prandaj e vjelim pak më përpara mjaltin, domethënë para se të fillojnë temperaturat e larta. Dhe një ndër arsyet që ne i kemi aktualisht, siç e shihni, parkun me katet e dyta, është sepse i kemi lënë për ajrosje, sepse duke qenë se temperaturat, siç tham, kanë qenë të larta dhe ushtria që ka pasur mbretëria ose parku jon në çdo koshere ka qenë mjaftueshme ose e mirë, le të themi. Edhe ne nuk donim që bleta të rrinte ngushtë në katin e parë, por vendosim që t'i vendosim katin e dytë, që ajo të punojë sa më lirshëm edhe temperaturat mos ndikojnë shumë te bleta, sepse siç thash, temperaturat e larta dhe temperaturat e ulta ndikojnë tek bleta, qoftë tek puna e saj, por qoftë edhe tek menaxhimi i gjithë kosherës. Që do të thotë, as temperaturat larta, po as temperaturat ulta. Do më thënë, diku te piku i mesit të temperaturave. Ne sot do t'i heqim katet e dyta, sepse po vjen sezoni dimror, ne aktualisht do më thënë jemi në prag të fundit të gushtit, por përgatitjet fillojnë nga dal pak nga pak deri në përgatitjen e tyre në sezonin dimror. Absolutisht që do kemi dhe shtektim në kullotën e mares, por duke qenë se zona jon, ku ne kemi parkun e bletëve, nuk na mundson një kullot të dytë, ose më saktë një vjelje të dytë,
për shkak se nuk ka aq shumë ushqim tu ku po i mbajmë bletët aktualisht dhe i shtektojmë në mare për një kullotë le të themi dimrore. Tani do vazhdojmë t'i heqim katet e dyta, do heqim ushqyesit, do i marrim kornizat, do t'i shkunim tek e tek jashtë. Pastaj do t'i vendosim te kati bosh që kemi marrë për të vendosur kornizat, sepse këtu do vendosim kornizat që do heqim nga kati i dytë, edhe do t'i çojmë tek magazina që mbajmë të gjitha pjesët e bletës. Edhe nuk duam që të fusim blet këtu, prandaj do na duhet hapsja, furçet dhe tymusja. Tani vazhdojmë me kosherën e parë. Bletërisë t'lodhem me çik kosherën, atë tymsën. E qetësojmë pak me tymsën bletën, që ta kuptojmë bleta që bletërici ose i zoti i punës ka ardhur në shtëpinë e saj për të punuar. Heqim menteshën. Ngadalë që duhet që mos të bëjmë zhurmë gjatë punës të bleta, që dhe bleta të mos ndërpresin procesin e punës së saj dhe të agravohet. E marrim, shkollim këtu para. E gjithë procesi duhet jetë pak me shpejtësi, sepse nuk duam që të na futen bletët të zjoj tjetër. Siç mund ta shihni, bletët e kam pastruar kornizën, nuk kemi as bulza mjalti, është gati për tu dimruar. Vazhdojmë tani, vendosim kornizën këtu, e kontrollojmë mos fusim blet. Vazhdojmë me kornizën tjetër. A pickoj. Një për sy të keq. Afro pak. Siç mund të shihni, ky është mjalti i ri që ka vendosur bleta në katin e dytë, që do të thotë atë pak ushqim që ka gjetur, ajo e ka vendosur përsëri në kornizë. Mirë po, kornizat që kanë pak ushqim, ne do t'i ruajmë, mund të shihni edhe si shkëlqejnë mjalti. Ne do t'i ruajmë që t'i përdorim për ushqim blete, sepse siç kemi thënë, ne nuk fusim asnjë lloj ushqimi tek bleta, sepse duam që mjalti që të marrim, duke qenë se e kemi edhe për konsum vetjak, duam të jenë sa më shumë cilësor. Domethënë të jetë bio me pak fare, kështu që ky ushqim të përdoret ushqim për bletën. Nuk do merret për konsumin ton vetjak. Është një punë që kërkon pak lodhje, sepse do punosh në temperatura të larta, gjatë gjithë kohës je në kontakt me diellin. Temperaturat e larta e vështirësojnë pak punën çdo bletari. Mundohemi që kur të ngrejmë kornizat të mos e dëmtojmë bletën. E shkunim këtu para bletën, sepse siç mund ta shihni, bleta e gjen vetë rrugën për në zgjuar. Përdorim dhe furçën.
Edhe te kjo kornizë domethënë mund ta shihni se si shkëlqen mjalti. Që do të thotë kullota ka akoma ushqim, por jo aq sa të ketë dhe për ne. Ka thjesht vetëm për bletën. Marrim një nga një tham i shkundim. Mundohemi gjithmonë të mos e ngacmojmë bletën ose ta acarojmë dhe ta largojmë nga puna që ajo ishte duke bërë aktualisht. Edhe dy korniza na kanë ngelur. Mund ta shihni që bleta e gjen vetë rrugën në shtëpinë e saj. Një mrekulli, siç mund ta shikoni. Vazhdojmë dhe kornizën e fundit. Kemi kornizën e fundit edhe heqjen e katëve. I bim pak me tymuse këtu brenda që bleta të futet në katin e parë. Vendosim dhe kornizën e fundit. Edhe tani do heqim katin e dytë. Heqim kanxhat. Heqim dhe diafragmën. E kemi thënë që diafragma për çfarë shërben, që mbretëresha të mos kaloj lart edhe na prishin punën tek siraja e mjaltit. Edhe tani i vendosim ushqyesin dhe në një moment të dytë nga mezi i shtatorit do ta përgatisim këtë blet edhe të gjithë parkun ton për sezonin dimror ose për shtektimin që ne do bëjmë në mare, sepse kullota jonë e ardhshme është mareja edhe bletët duhet përgatitur. Pra, kjo ishte e gjithë puna që ne do bëjmë sot me parkun ton, se siç e shihni kemi filluar me këtë. Kemi marruar edhe 3 kosheret, 4 kosheret e para. Edhe do vazhdojmë t'i heqim dhe koshereve të tjera, katet e dyta, edhe këtu përfundon puna jon për këtë javë. Ju falenderoj që na ndoqët dhe shpresoj që t'ju kem ndihmuar sadopak. Faleminderit.